صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Kështu është hapur Kongresi i 7 i Komunitetit të Bektashinve. Ky është këndimi lutës i paqes, drejtuar më të madhit Muhammed Ali dhe gjithë besimtarve Bektashin. 12 shtete të botës kanë marrë pjesë në Kongresin e 2 për këtë 10 vjeçar në Shqipëri. Në ditën e parë e kanë nderuar këtë Kongres, Presidenti Mejdani, Kryeministri Meta dhe nënkryetari i Parlamentit Namik Doklje. E ka deklaruar të hapur këtë kongres me fjalën e tij, Babare Shad Bardhi, kryegjyshi botëror, i cili thotë se nëse paqja dhe mirësi mbillet tek vetja, kjo duhet të tejohet edhe tek tjetri. Bektashizmi vjen në formën e një sekti ose një fryme njerëzore fetare për të ofruar më afër interesave të njerëzve dhe të popujve në suazën e islamit botëror. Një përshëndetje në këtë ditë të shënuar që mbledh Bektashinte të gjithë botës, ka dhënë kryeministri Meta, i cili e ka quajtur këtë sekt të lidhur thellë me historinë e popullit ton. Të qetë bektashiane, shprehur Meta, kanë mbështetur rilindasit. Këto të qe u bën vatra dhe simboli dijes dhe kulturës. Më pas ai ka kujtuar poetin e madh Bektashin Naim Frashëri në 100 vjetorin e vdekjes së tij. Në përshëndetjen e veçantë Meta rezervon: "Son vi nga malet e Skraparit, ku është dhe kryemali i Shenjtit Tomore. Dua ta përfundoj me këto vargje aq të njohura për të gjithë ju. Abazaliu Zu Tomor erdhi afër nesh, Shqipëria s'mbetë gjorë se Zoti e desh."